الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فلندرojmë Allahun fuqiplot. Ai është i vetmi i cili është meritor për falënderimet, lavdata dhe adhurimet tona të cilat atij drejtojmë. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej shejtanit të mallkuar. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej të ligave të shpirtit tonë. Salavat dhe selamet panda i dërgojmë më të dashurit tonë Muhammedit a.s. Të ndruar vëllezër besimtar, kjo gjumon sot është gjumaja e fundit dhe njëherë është dita e fundit e vitit 1435. Nesër hymë në vitin e ri të hijretit, në vitin 1436. Nesër është dita e parë e muajit të parë, muajit Muharram. Sigurisht se edhe imami i nderuar i kësaj xhamie në javët në vazhdim do t'i qaset kësaj teme për arsye se fillimi i këtij viti, respektivisht shpërngulja e pejgamberit a.s. prej Mekës në Medinë, hijreti, nga se sikur na tregon historia islame, kur muslimanët kanë nevojë të kenë një kalendar, atëherë kanë diskutuar në mes vete cila duhet të jetë ajo ngjarja e rëndësishme që duhet të konsiderohet si pikënisje dhe llogaritje e kalendarit muslimanëve. Ka pas propozime prej më të ndryshmeve, dhe propozimi i cili pothuajse pjesa dërmuese e shokëve të pejgamberit janë rane ujdi. Ka qenë momenti historik i shpërnguljes pejgamberit prej Mekës në Medinë dhe këtë ngjarje e kanë konsideruar si momenti i fillimit të llogaritjes së kalendarit të muslimanëve dhe sot ne jemi 1436 vite larg prej këtij momenti kur pejgamberi a.s. është shpërngul nga Meka në Medinë. Milioni para se të ndalim të nxjerrim disa porosi nga hijreti i pejgamberit a.s. Milioni të përmendin një hadith pejgamberit a.s. i cili tregon vlerën e këtij muaji që fillon nesër, muaji Muharram. Thot pejgamberi a.s. në hadithin e Abu Hurairës radhiyallahu anhu, qala Rasulullah a.s. afdalu as-siyam ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram. Agjërimi i cili ka vlerën më të madhe tek Allahu, mas agjërimit muajit Ramazanit, agjërimi i cili ka peshën më të madhe te Allahu, pas agjërimit muajit Ramazanit, është agjërimi i ditëve të muajit Muharram, të cilin pejgamberi i jep epitetin si muaji i Allahut. Prandaj, do t'ju tregon edhe imami sot një javë, është sunet i pejgamberit a.s. është preferencë dhe porosia e tij të agjërohet dita e 10, duke ja bashkangjit të 9-ën apo të 11-ën, nga se kështu na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, është mirë të informoni familjarët tuaj, miqët të afërmit, se përpos që nesër fillon kalendari i ri, fillon viti 1436, prej nesër ditët, javët e atij muaji që do të vinë
është një muaj i rëndësishëm, një muaj që ka rëndësi dhe peshë të madhe të Allahu Tabaraka wa Ta'ala, nga se prej neve kërkohet që mirë permanente kemi në adhurim dhe Allahu Gjellal. Tani po i kthehemi kësaj ngjarje të madhe që është bërë shkaktare. Kjo ndodhi historike, fillon numërimi i kalendarit islam, shpërngulja pejgamberit prej Mekës në Medinë. Para se të nxjerrim disa prej porosive dhe refleksioneve, dua ta bëj një sqarim me rëndësi. Vllazën të nderuar, gabimi më i madh i një populli, gabimi më i madh i një shoqërie është atëherë kur ai popull ose ajo shoqëri e lexon historinë vetëm si histori. I kthehet në ngjarje të historisë vetëm nga kondi historik. Nëse ne, edhe ne si popull që jemi, e kemi historinë tonë, madje kemi një histori të bujshme, edhe një pjesë e historisë sonë është histori e rritshme. Qoftë në të kaluarën, qoftë historia e fundit, që ne i kanë shkaktu plagët, edhe vuajtjet shkallë, e që propaganda e tyre po përcillet fuqishëm, krejt dynjaja po e shes që çka ka ndodhur para pak ditëve midis Beogradit, mirë po janë që propaganda e armiqve tonë është më e fortë, edhe pse na kanë rrejë, edhe pse na kanë thyr për ngjarjen që ka ndodhur në stadion, prap ata dalin të pavajshëm, prap dalin me fajtor. Hajde me detaj. Nëse ne i kthehemi historisë, edhe historisë islame, edhe historisë tonë si popull, vetëm nga aspekti i historisë kemi gabuar. Historinë duhet ta shiqojmë si një moment që ne duhet të nxjerrim mësime. Aty ku kemi gabuar, të mos gabojmë edhe një herë. Të marrim një bret të mësime për historisë. Prandaj, edhe në aspektin e fesë tonë, ngjarja dhe ndodhia e shpërnguljes pejgamberit prej Mekës në Medinë nuk duhet të mbetet një ngjarje me gjuhën e xhallarëve, vetëm duke i transmetuar ato hadithe dhe ndodhit që kanë ndodhur, e të mos ndalemi ne në kohën tonë, anë që janë 14 shekuj, të heqim paralele dhe të shiqojmë hijretin tonë. Shiqojmë këtë ndodhi që ka ndodhur në kohën e Resulit alayhis salam dhe aktualitetin tonë, çka ne mund të përfitojmë. Prandaj unë i kam nënvizuar një 5-6 porosi që ma thot mendje janë aktuale dhe në vynë. E parë, si duhet me kuptu besimtari ndrimin e motit? Si duhet me kuptu ne ndrimin e moteve, vitin e ri? Koncepti përballë ndrimit të moteve është një koncept i gjerë në prizmën dhe dritën e mësimeve të Kuranit dhe pejgamberit e sa, unë po e nxjerr vetëm një aspekt. Ndrimin e motit ose fillimin e një viti të ri duhet ta shiqojmë nga aspekti i plan programit tonë dhe strategjisë që ne ndërtojmë. Ne si muslimanë dhe si besimtarë kërkohet me gjitha aspektet e jetës të bëjmë një strategji dhe një plan program. Kemi hartuar një program, ky plan programit i ka 10 projekte. Këto 10 projekte duhet patjetër të përfshin aspektin e imanit, besimit. Çka kemi voti? Nesër fillon viti 1436. Nëse kemi më rëndësi, çka kemi voti në vitin tjetër? Nëse i kemi mundësit materiale e nuk je shku në qabe, e shkruan aty një prej projekteve tua në këtë vit është më shku me kry. Haxhi. Do të thotë, e ke bërë një plan program. Sikur kompania e madhe, po dhe kompanitë e vogla. Kur fillon viti, e bëjnë një projekt, i kanë qitë objektivat e tyre, i kanë 10 objektiva dhe thojnë këtë vit në këto kemë arrit. Nesër fillon viti i ri 1436. Mas pak javëve fillon viti 2015. Ti ke qitë 10 projekte. Projekti i parë me besimin tënë. E ke kry haxhin, se kom kry haxhin. A i ke mundësit materiale, nuk i kom. Fillon me pregadit planin me mlerë pare për me shku në qabe. Nëse i ke pare, vendose një prej projekte dhe tua në vitin që njën, nëse ke jetë më shku në qabe.
Një projekt tjetër, halas për i falë 5 vakte namaz. Po vjen vetëm në gjuma, në Ramazan po falesh ma shumë. Le të njëri për projekteve tua në këtë vit, ti me ja besën Allah me i falë 5 kohë namaz. Ti po falesh, po gruja s'po falesh. Për i projekteve tua le të gruja dhe fëmijët e tu. Mirë po, këto 10 projekte, këto 10 objektiva, nuk do të jenë vetëm në sferën e besimit. Në sferën e veprimit, në sferën e shoqërisë të vatanit edhe të familjes. Prandaj, çdo njeri prej juve le të mendoj këto ditë dhe le të gjetë 10 pika që ka me i realizu me emër të Zotit, nëse ka jetë dhe shëndet në vitin që po him, e kur vjen viti tjetër, e merr prap lapsin. Edhe e shiqon atë letërën që i ki shkru, 10 projekte, 10 objektive. A ki mujt 10 mi kry, e ki kry 8, e ki kry 7, e ki kry 6. Do jonë të mbarë, jo vetëm që i kam kry 10, i kam shtu edhe 2 ma shumë. Familje e suksesit. Kështu do të me kuptu ndrimin e motëve dhe hijretin e pejgamberit Aleksa. Një porosi tjetër. Po me intereson me nxjerrë në pah natyra e shpërnguljes atyre muhajgjerve. Ata musliman e ka marrë rrugën e hijretit dhe janë bërë muhajgjer emigrant për Mekës Medinës, e ka lënë vatan, e ka lënë pragën e shtëpisë, e ka lënë pasurinë, i ka lënë kushërit, e ju largu 500 kilometra me rujt imanin, me rujt besimin, se s'kan pas lirin. Edhe ne kemi plët muhajgjer. Shumë herë i konë muhajgjer në histori. Në kanë detyru me u bo muhajgjer, armiqët tonë. E keni pa familjet muhajgjeri që kanë bjemin, muhajgjiri, krejt e kanë bjemin, për shkak se unë detyru me në shumë vatanin, katundin, qytetin, e me marë rrugën e migrimit, i shpërngull, të kanë djekë armiku. Natyra e shpërngullis pejgamberit dhe muslimanëve në atë kohë ka qenë natyrë, pse ata e shpërngull, ka qenë natyrë e përsekutimit, dhuna, zullumi, padrejtësit i kanë bëhë ata më shpërngull. Prandaj, këtu tani ne nxjerrim një porosi. Nuk do të lejojmë në atë dhënë tonë, në vatanin tonë të këtë zullum, të këtë përsekutim, nuk do të lejojmë të kemi kësi gjëra se këto gjëra bëjnë që njerëzit me lëshu vendin. Me një për i vatanit dhe me lyp një jetë më të mirë, me lyp një vend ku ka liri më shumë, me lyp një vend ku aspekti social është më i mirë. Prandaj duhet të punojmë të gjithë edhe në këtë aspekt. Një porosi tjetër që dua ta nxjerri në pah nga hijreti pejgamberit alayhis salam ka të bëjë me specifikat dhe karakteristikat e hijretit shpërngulës pejgamberit në Mekës Medinë. Ata që kanë marrë këtë rrugë e kanë lënë vatanin dhe shtëpiat e tyre. Vallahi vëllezër, tregon Abu Bekri radiallahu anhu kur e ka lëshu pejgamberi Mekën. Sa hapa e ka bërë, e ka lënë Mekën rrapa, o këthyve dhe e ka këthy kokën e ka qyrë Mekën për brapa. Ty shku lëtë, nuk është letë me e lënë vatanin. Dhe sidomos, kur armiku të hypë në qafë, edhe të detyron me e lënë vatanin. Të në rrugës të unisë për Medinës, në vatanë të ri, ka bërë dua, ka thonë, ja Rabbi, ma bërë dashtun këtë vend të ri, qysh kom pas dashuri për vatanin të. Po armiku e ka detyru. Një prej specifikave të aty në burave, që e ka lënë vatanin për kauz, për liri, për fe, për familje, për kafshorën e bukës, për dignitetin. Një prej karakteristikave të aty në burave ka qenë kjo, dhe gjërë në vëmendin, kjo është shumë rëndësishme. Krejt i kanë thonë, çdo gjë që kanë pas, nga pasuria, ma gjithë nga jetë atyre, e kanë thonë me fitu kënaqësinë e Allahut, me ndërtu shtetin e ri islam, me vendosë dhe me implementu shariatin e Allahut. Ata nuk kanë jetu vetëm për veten e tyre. Kjo është sfidë e madhe. Kjo është një reflektim që ne duhet të mendojmë gjatë. A jetojmë na vetëm për veten? Ai i cili jeton vetëm për vetveten e tij, i ardhë dheka sa ma shpejt. Nuk është ai. Ai nuk meriton me jetu. Po flasim nga aspekti njerëzorës, se ne si njerëz, ne
kompetencë dhe nuk kemi drejt me tregu kush jeton dhe kush nuk jeton. Kjo është e drejtë binore e Zotit Gjelle Gjelalu. Po flasim nga aspektin njerëzor. Ai njeri i cili jeton vetëm për vetvetin e tij, ai është njeri frigacak. Ai është njeri i ult. Ai është njeri i padobishëm. Muslimani nuk jeton për vetvetin e tij vetëm. Muslimani jeton për fenë e tij. Muslimani jeton për vatanin e tij. Muslimani jeton për familjen e tij. Muslimani jeton për me bë punë të mira. Muslimani jeton për me hinë histori me punë të mira. Prandaj njëri prej shokëve të pejgamberit Suhejbi ka qenë me përjardhje romak. Fragmente nga hijreti i pejgamberit e sa. Ka punu jabanxhi. Ka qenë një prej mjeshtrive më të mirë që kanë ditë me bë shpata. Ka mbledhur shumë pasuni, ka vendosur me Mekën e në shkutën e muslimanët Medinë, muslimanë. Kur kanë marrë vesh kundërshtarët e fesë të vitarë, ja kanë zonë pritën i kanë ndarë në rrugë. Ka jenis, se kjo jabanxhi romak, jo arab. E njeri kur jabanxhi, i thanë ka jenis bre. Suhejbi, romak, ha jenis me shku në Medinë. Ndaj ka. Pa qëpi, krejt mërëni kejta arja në dukatek. 30 vite mund, krejt mërëni, vesë lëmë të shpejt e pejgamberi anisë. 30 vite mund, dirë shpasuria e tina, pa obur, mërëni kejt farali u kohë, vesë mos më nëzëni pritër, lëmë të shpejt e pejgamberi anisë. Kjo të regon, se këta bura nuk kanë jetu për vetën, e ky vatan, kjo Kosovë, ka nevojë për bura që nuk jetojnë vetëm për vetën. Nuk jetojnë vetëm për kontot në banka që i kanë. Me shiqu, a kanë pare me 6 shifra, me 7 shifra, me 8. Po jetojnë për vatanin, jetojnë për shoqërinë, jetojnë për popullin, nuk jetojnë për vetën. Kështu në mësën hijreti pejgamberit alayhi salatu wassalam, një ashtu dhe sikur Abu Bekri, krejt pasurinë e tij, ka thonë ja Rasulullah, e nis prej Mekës Medinë me shku, krejt pasuria ime, ka më u shpenzu që ti me arrit me shku në Medinë, shëndosh e mirë. Një porosi tjetër që nxjerrim nga ndodhia e shpërnguljes pejgamberit te Mekës Medinë është që nuk duhet të nguteni në ardhin e fitores. Kjo është shumë e rëndësishme. Do njerëz dojnë me shpejtu fitoren. Ku keni punë që kanë të bëjnë me fitoren, me triumfin, aty nuk duhet të nguteni. Nuk duhet të nguteni me i marë frytet ma shpejt. Dikuj si pritet me hapër mollën, e shë mollë a rritë, po sot vje kala. E hype dhe e të putë rrë mollën. Ajo rritë, po sot vje, ki bozara. Edhe ki të putë para kohë, edhe ki bozara edhe së mund e shnongër, du të me gjujtë. Du të me pritë, mu pjekë molla, bile kur pjekën ato bimë të ndonë. Hijreti pejgamberit i ka mësu muslimanët mos me shpejtu fitoren. Edhe ne muslimanët, edhe bashkia islame, edhe imamët, ata të cilët ndoshta janë më të zëshme, më të dorë, ndoshta ndonjëri janë ngutë. Ishtinë në burë këgjamat, se ata i një punë të veta. Dhe ne nuk e kontestojnë punën e tëra, ata i një. Po fillun më frigu për juve, se po na kejt jem të rije treja për një në gjania. Mosë të të bërë, me hanë në gjani nuk punë e keshe. Me hanë në gjani 33, studentët tonë, me u lidhë me Kur'anin, me u lidhë me Muhammedin a.s. kanë me i bo i ndekë sa të tyre krejt vetëshe. Po ndoshta jemi ngut pak. Ndoshta jemi ngut edhe jemi gëzu për hanë koha. Dhe prandaj edhe kjo është një mësim i rëndësishëm që do të me nxjerrë prej mësimeve të hijretit shpërnguljes pejgamberit alayhi salatu wassalam prej Mekës në Medinë. Dhe e fundit prej porosive që i nxjerrim në pah nga shpërngulja pejgamberit prej Mekës në Medinë është se hijreti pejgamberit alayhi salam nuk ka lejuar që njerëzit të zhyten në pesimizëm. Hijreti ka prodhu optimizëm, shpes. Apo Suhejbi e ka mërë 30 vjetë pasurin, o njës me i Mekës Medinë me shku, i ka ndalë para, ka thonë, veç shoma një rrugën, mërë një pasurin. Ajë nuk është zhgënjim. Abdurrahman ibn Aufis ka pas kur gjohë mas
në Medinë, po ka pas elan, ka pas energji, ka pas ambicie, ka pas optimizëm, ka pas vullnet, ka pas shpresë. Kjo është shumë me rëndësi. Ne, nëse dëshirojmë popullin tonë me shiqu aspektet e pesimizmit, edhe të zhgënjimit, sot dush aspekte kemi. Shkon një barnatore, rrigjysore, kimi pa 2-3 njerëz që vinë, e ka një këshmy, ka një shti dur të nxepa, e me një nxep cent për me bleni i laqë. Se të për biri e më punu 14 vjetë Kosovë me bleni. Kësi aspektet zhgënjimit sot dush kojnë Kosovë. Po kjo nuk e ndihmon vatanin nëse ne i shiqojnë aspektet e zhgënjimit. Ne duhet të shiqojnë aspektet e optimizmit. Çka është aspekti e optimizmit? Kur ecë prej një qoshit e një qosh tjetër të Kosovës. Masha Allah, nuk shef shkaku, je i lirë, i gëzum, je në vatanin tënë, kjo bëgëja Zotit. I kemi po në rrugë të mira, e kemi po, masha Allah, dritë e dymi, e kemi po një rrugë që prej 3 orë, prej 5, shkon të janë e pinë kafën, Allahu Akbar. Do më du të me shiqu elementet e optimizmit, mos me shiqu elementet e zhgënjimit, se më zhgënjim nuk e zgjidhni problemin. E keni pasur smundja e shekullit është depresioni. Njerëzit kanë depresion. Veç rrim ty mendu, edhe zduhonin, s'delin 5 ditë për i shpis, vjen baba e nëna vetë, mërzitët hajnë me dhe s'po del për i sopës vetë, s'po mundesh me hinë sopë vetë që ka pëmën, o bo piskone, veç për i t'ju kujtu, mu ka ta në djali. Ja, muslimoni, hala po alin dili e fillon punën me aktivitet. Se qohët me abdes e ka me falë sabajnë, s'ka lin dili, hala. Ti me marë abdes e ki me falë sabajnë, s'ka lin dili. Ti nuk pret me lin dili, e janis punën herët, e janis punën barë, edhe të një, nuk kima të shumë të kam depresioni se kur qosh me falë sabajnë, e janis punën në ora 7, kur të bëhet 10 saatin mramje të kap gjumi si 15. Po të kap gjumi se e që me falë sabajnë. Po a i cili qotë në 2 ora në dreke, në 3 ora, s'me ka gjuminatën, s'me ka gjuminatën, se në 3 sahati në shtito gjumë. Se ka gjumi të, nuk e ka gjumi, sigurisht se ka gjumi. Pra nej, këto janë disa elemente, disa porosi që ne duhet të përfitojmë nga kjo ndodhi e madhe e historisë islamit dhe të muslimanëve, e lusim Allahu ul Jalal që kemi prej atyre që gjoheve, do të kemi mësime, do të përfitojmë, do të kemi dobi në jetën tonë individuale, në familjen tona dhe në mbarë momentin tonë, kërkoni falje për dhërbete dhe familjen tuaj, Allahu është falë zë bëshiruës. Kur kanë hinë atë shpelën pejgamberi me Ebu Bekrin, të lëshuar miku mrapa, ju ndetëru me hinë i shpelë. Shpelët zakonisht në vendet pa pas për ta. Ebu Bekri si shoqëru si pejgamberi ka thonë, ja Rasulullah, mos hinë shpelë të njëre, ti unë në shpelë e ta pastroj shpelën. E ka pastroj shpelën, ka një në shpelë, pejgamberi o lodhë, 3 ditë kanë dekë në shpelë, 3 ditë e 3 natë, se ju të e dytë pejgamberi, me zonë. Kështë lodhë pejgamberi e ka kam gjumi kryte pejgamberit në këmbën e Ebu Bekrit, në kofshën e tina. Po vjen një gjarë për. Dhe Ebu Bekrit pëllat, aman ja Rabbi, me bo me livrit kja prish i gjumin pejgamberit. Mos me livrit, vjen një gjarë për edhe në kafshan. Qka me bo? Vendos, mos një prish gjumin pejgamberit e vjen një gjarë për e kafshan. Kër e kafshan gjarë për Ebu Bekrit në djelanu, helmi i thësia e helmit, këti pej dhindës i pik loti prej syrit e në faqet pejgamberi ka lisa. Në ftyrë pejgamberi, i dërgjumi pejgamberi. Kur është e thot, Allah, thot ja Rasulullah, nuk po ata dëshirë me ta prish gjumin. Që të të thot, nuk kanë jetu për vetën këta bura. Këta kanë jetu për një kauz më të madhe. Ne kemi nevoj të marim këtë mësim. Mos jetojnë për vetën, jetojnë për gjërat maja, jetojnë për kauza, jemi sakrifu në gjithmonë në sfidë me sakrificën që të bojnë punë të mira dhe vepra të mira. Allah në ndihmon ja Rabbel Alamin. Allah në mundësot që këmi të ri i mbarë, që po vjen këtë i mirë dhe i mbarë për ne, për familjet tona, për popullin tonë, për vatanin tonë, për ummetin e Muhammedit a.s. O Zotë jonë në dhërë të mira në këtë botën, botën tjetër, në mbroj për zjarit të gjehnemit. O Zotë jonë në falë neve, në i falë prindrit tanë dhe mbarë muslimanët nesër në ditën e kiametit. O Zotë jonë të smurit tonë që i kemi shërojnë, të burgosërit tonë që i kemi sëlet janë të burgosër, pa drejtësisht liroj ja Rabbel Alamin. O Zotë jonë në dhërë të mira në këtë botën, botën tjetër,
na mbroj për zjarrit të